këtë ditë të kësa po shfletoja në, të themi, albumin e fotove që kemi në, telefonat tonë të menqë. Po shihet disa fotot që kemi realizuar vite më parë në qashin e madhës Gjakovës, një vend jashtë zakonisht i bukur, e që është njëra prej pjesëve që ka më së shumti të themi bizneset të hotelerisë. Këto biznese janë duke pësuar shumë për shkak të situatës në cilën jemi, për shkak të pandemisë. Dhe në lidhjen e parë që do të kemi me Loriku që gjendet në qytetin e Gjakovës, do të flasim pikërisht për dëmet që kanë pësuar këto biznese në këtë pjesë të bukur të qytetit të Gjakovës. Loriku do të realizoj një bised me Vigana Gjemin, i cili është përfaqësues në një farë mënyre pronar i një kafeterie dhe i kësaj pjese që është shumë e rëndësishme për biznese në Gjakovë. Lorik, po më dëgjojnë? Po dëgjojnë, Dona. Në fakt ashtu është qarshia vjetër është një nga lokacionet më ikonike të gjithë Kosovës, është hapësirë mrekullueshme, sidomos verës, kur me ndryqim vërtet veçantë, shumë të bukur, por edhe me organizimin që bëjnë gjitha këto kafeteri që funksionojnë në këtë pjesë të qytetit, në pjesën më të vjetër, bërthamen e qytetit Gjakovës, është gjithçka e mrekullueshme të vishtu kur ka njerëz. E tash kur është të zbrazët, nuk... Në fakt, mua ma kujton qarshin e vjetër me njëherë pas luftës, ose sa po u ndërtuan lokalet pasi që janë djegur dieta e punë. Dhe më thonë, ka shumë vite pas luftës që qarshia vjetër e Gjakovës ka qene boshatisur, asgjë nuk funksionon të natë ko në këtë pjesë, por u hapen këto kafeteri e gjallëruan pjesën më të vjetër të Gjakovës, dhe vërtet ishte këndshëm të vije këtu, mbrëmjeve të pranverës e të verës, e besa deri vonë në vjeshtë, por ja, sot në ka këtyre shumë prapa, e jo për të mirë, fatkecisht. Natyrisht, lokalit këtu kanë pësuar humbje të mëdha, ka më shumë se një muje gjysë që janë të mbyllura, pra që nga mesi i marsit, këto lokale këtu në pjesën e vjetër Gjakovës i respektuan kretin fillim vendimet e institucionave qendrore dhe gjithçka u mbyll, pushoi puna e tyre deri më tash, natyrisht vazhdojnë të jenë të mbyllura. Pak a shumë për bisedu për këtë temë, për punën e tyre, respektimin e masave, por edhe humbjet që janë shkaktuar, unë kam ftuar Vigana Gjemin, që një farë forme ndonëse e përfaqëson biznesin e vet, por përfaqëson edhe gjithë kolegë në mahallën e Hadumit. Vigan, faleminderit që na pritet. Faleminderit Lerik, faleminderit për ftesën. Praktikisht po flasim për një respektim, që është gjë e mirë të vendimeve të institucioneve të Kosovës kundër pandemisë, por kjo gjë ju ka shkaktuar juve dëmë të mëdha apo jo? Po, ashtu është, jo vetëm mua, po besoj që gjithë kolegëve, gjithë bizniseve që kemi për rreth kanë pasur humbje të mëdha. Posaçërisht për qarshin, që është destinacion shumë i bukur për turistët nga vendet e Evropës, që deri më tash vetëm i kishim pas këtu tek qarshia, ne si biznise duke ofruat më të mirën ato llojet e kokteleve, llojet e pijeve të ndryshme që turistët i kanë këshiu. Kësaj radhe besoj që ndjenjat edhe ajo memoria që kemi mi pas si vjetë ka dështu, po besoj që shumë shpet kemi mja fillu mi prezentu produkte tona. Sa për detaj, më 15 mars apo më herët ju i mbyllët gjitha? Ne kemi mbyllë në grupi gastronomëve prej datës 13 e premte, deri me ditën e sotit, do më thonë kemi qenë të parë që kemi marrë vendimin për mbylljen e lokaleve duke respektu masat e qeverisë Kosovës. Tani, shumica e lokaleve, shumica e këtyre kafeterive, janë me qira. Ka funksionu, ka pas mirë kuptim pronari lokalit, jo vetëm të ju, por në përgjithësi në këtë lagje, që të mos kërkoj pagjes qiraje në këto ko? Lurik, sa i përket pronarit lokalit tim, ka qenë shumë i arsyshëm, në ka supportu së pare neve, në ka thënë që prej ditës që fillonit punoni, do vazhdoni me qëra. Do më thonë, deri sa zgat kjo gjendje tragjike, nuk do paguaj më asgjë. Po ashtu mendoj që edhe biznisa tjera, lokalet fëqin, janë të njëti që e suportojnë këtë gjë që e ka bërë dhe pronari lokalit tim. Shumë mirë. Në fakt,
për të fol për gjendje në tanishmë nuk do të doja shumë, do doja më tepër ndoshta për në të ardhmen, se vetë se kam filluar institucionet të flasin për datat kur ndoshta gradualisht do të filloj të hapën bizneset, por si e keni shfrytzuar ju këtë kohë? Dua të them, keni mendu forma alternative, ju funksiononi shumë mirë në të gjithë në lagje, duke dekoru ose duke bashkëpunu. Kështu që si e keni shfrytzuar këtë kohë dhe çfarë do të na vidi çka e re pasi të hapemi ose sikur po thon disa pasi të çlirohemi. Pasi që vit e verës që lam pas ka qenë një bukuri shumë e madhe këtu me lula. Kemi pas vizitor tjerë për lulat. Tash si vjet kemi ndërmend të bëjmë gjëra të ndryshme. Sa i përket biznisit, në shtëpi kam kalu kohën duke marrë me receta të reja të kokteleve që kemi bëu plan për 2020 të sjellim disa shije të reja, disa shije interesante. Kështu që pres sa më shpejt që të hapen bizneset dhe të shijojmë gjithë bashku. E le të presim ato shije. Po çmimet? Se për shembull, u krijuan parcoleta të reja kur doli lajmi se Gjakovu shtrejtu kafja. Shumë njerëz kanë frikë se do të shtrajtohen çmimet pasi të përmbyllet gjithë kjo situatë pazakont në cilën jetojmë. Duke marrë parasysh njerëz të cilët punojnë biznise private, gjithë kemi qëndruar në përshtëpi tona, kemi bërë shpenzime, ushqime, pije. Çmimet besoj do të jenë të njëjta, por shpresoj që të mos ngriten çmimet e furnitorëve. Aty e kam krejt shpresën, për ndryshe do të vazhdoj me çmime normale siç kanë qenë. Me zi po presë të fi kur të regulohet gjithka dhe të pak të një mbrëmje të mrekullushme në të bërtham qytetit Gjakovës. Shumë faleminderit që na pritë. Atje dhe faleminderit juaj për ftesën.